Dhe vazhdojmë me një moment tjetër. Është një moment shumë interesant dhe mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Pa jo të këta. Prap këtu ti e goce? Po, unë prap këtu jam, po ti prap këtu, Po xhaxhi? prap se ti këtu do jesh për here? Unë këtu do jem për herë, E, e ka je ti e goce? nga Gjirokastra. A, po pra ne të pas kanë morë ty, të pas kanë kapet lirë. Të lutem, se qenke tip shumë i çuditshëm ti. Më lë rehat se dua të vazhdoj Ka spektaklin. mundësi mos na u gofur kështu ti herë. Ku e ke bo shtrin ti e goce, se shumë e ngreke zonin. O, xhaxhi, qenke shumë shakaxhi ti, xhaxhi. Qa jam, qa jam? Shakaxhi ti, xhaxhi. O, po kur jam kaq shakaxhi, pse s'më qisnin e mu këtu ju, ha? Apo jo, ha, puçista, hë, të vitor, Sa interesant janë ca jeni njerëz. xheloza, prani. Të lutem shumë se po thira Kostin ti e di vetë. që- Amon më ku është ai se për atë ko marrë që të marrë. Kosti! Një kuqika. O Kosti! Oh! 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 A sa mirë ta kom bo, sa mirë ta bona, thash mos u merr me Ramadan kafshën se të gjej belaja. Y, që si u bo Kosti, nga i bardhu bo si boz, shife. Y, sa mirë ta bona. Po s'jam Kosti, po s'jam Kosti! Po që tjere? Jam prezantuesi, po. U, kaptin Mimoza. Pa mirë ta bona e në ty se në ti mi nëjtë nervat ta dite. Y, sa mirë ta kom bo. E, e di që të bosh fërkoje, lale. Për zotin. Si do prezentosh ti në shtime se ty të hynin në llapa mrin? Ti më ka skena, dili nga... Dalun ka skena, më fali se kom. Kthej që kaptinën të lutem, po. Opa, opa, y sa mirë ta bona. Pa më trego ke mu. Ti të lutem! Të lutem, o xhaxh, E ne të me thonë lutem, ju, o xhaxh. Xhaxhune, unë Ti- xhaxhe. po xhaxhe? Po unë me ish parukën jam 15 vjet me i ri se ky me pa më trego këtë mu. E ne me dash ju të ri nuk kam për të nejt. Sa të gjejnë atë kostin farën e kosit që rëkaj si a ka disuna.